إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا مرشد له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد اللهم فلندروي بريتي فالندم كركوي Dëshmoj se nuk i takon adhurimi askujt me drejt përveç Allah dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguari i tij. Paqja dhe mëshira Allah qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që i përcjellin me të mira deri ditën e kiametit. S'ka dyshim që çdo njeri prej nesh ka ambicjet e tij, aspiratat e tij, nevojat e tij dhe dëshirat e tij. Secili prej neve mundohet që t'i arrijë ato, punon, angazhohet, përpiqet, jep mund, sakrifikon edhe synon që të arrije qëllimin edhe synimin e ti. Ata njërësit të cilat i studjojnë jetëshkrimet e njërzve, nga njëherë na i përcjellin disa mesaje, të cilat janë mesaje çuditshme që javlen që ti meditojmë ato. Për shkak se për gjatë historisë kanë po njërësit të cilat kanë punu pak, po kanë arrit shumë. Dhe ka pos njërësit të cilat janë mundu shumë, po fatkeqisht kanë arritur shumë pak. E ku është sekreti, sepse ata kanë punuar pak dhe kanë arrit shumë, e ka për e tyre që janë munduar shumë ditë e natë. Mirë po fatkeqisht e kanë arrit një sasi shumë të vogël karshi atyre të parve që i përmenda, edhe pse kanë punu pak, po arritjet e tyre kanë qenë shumë. Ku që ndronë fshefësia? A ka fshefësi? Normalisht që ka fshefësi. Janë disa fshefësi që besimtari është mirë që të i mediton, sepse është në pyetje suksesi njeriu dhe dështimi ti. Njeriu hec mes këtyre dy çështjeve, edhe njërën e do, kurse tjetrën e urren. Çdo njeri prej nesh do suksesin dhe do që të arrije diçka në jetën e tij. E si ka mundësi një njeri që të arrije diçka në jetën e tij? Të ketë sukses, Allahu t'i japë mbarësi, edhe ai që t'i kënaqur me ato synimet e tij që i ka pas. Sekreti i parë që e përmendin ulemat, që duhet që dihet, është sekreti i kaderit. Po, sekreti i kaderit. Kaderit caktimit Allahut azza wa jall. Është shumë e rëndësishme që besimtari ta kuptojë që është një sekret i cili është sekreti më i madh, baza, esenca, themeli është kaderi i Allahut azza wa jall. S'ka mundësi me ndodhë diçka pa kaderin Allahut. Dhe Allahu e di cili është i prirë për sukses dhe cili nuk është i prirë për sukses. A do thotë kjo që Allah i bën padrejti robët vetë jo? Allah e njeh robin e tij, Allah është i gjithdijshëm i urtë. Dija e tij s'ka kufi. Allah e di robin e tij që e ka kriju se a ka mundësi ta bërë ta sukses apo jo. A është i aftë arrija sukses apo jo. E Allah e njeh robin e tij. Kur Allah i hap dyert atij, Allah e di për robin e vet se ai rob mund ta bërë ta sukses. Edhe mund ta arrija sukses. Sikur se shembulli ket 2-3 fëmijë. Sa për ilustrimin, sepse normalisht kjo ilustrimi nuk ka mundësi që të krahasohet me atë që po e përmendi. Po, sa do pak për parafrim. I ketë 2-3 fëmijë, i njeh fëmijët e tu mirë. Ja jep një angazhim edhe e di se cili ka për me arrit, për me kry, edhe cili jo. Kjo do thotë që ti e di të ardhmën? Jo. A e di gajbin? Jo. Kjo vjen për shkak se ti njeh fëmijët e tu. Edhe i di mirë se sa kanë aftësi ata, sa kanë fuqi. Edhe në fund ashtu ndodh. E arrin personi i cili e ke mendu dhe e ke shpresu që ai për më arrit. Allah s'u është i gjithdijshëm për robët e vet. Allah i ka kriju robët e vet. E Allah e di robin e vet se a ka mundësi që të arrije suksesin apo jo. Edhe a ka mundësi që ai dështon apo jo. Allah e di këtë. Prandaj Allah s'u është thot, wa kene emrullahi kaderen me gdura. Caktimet Allah janë të shkruara. Allah e di gjithdo sen. Edhe nuk ka mundësi që të ndryshoj kaderi Allah s'u është. Prandaj Allah si që përmend pemësem kur e krijoi çështjen e parë, gjën e parë ka kriju lapsi. Gjëja e parë e cila është kriju, ka qenë lapsi. I ka thonë lapsi, i ka thonë Allah lapsi, shkruaj. Ka thonë Zot, çfarë shkruaj? Ka thonë shkruaj e çfarë do të ndodhe deri ditën e kiametit. Çdo gjë është shkruajtur lohi mahfuz. Dhe s'ka mundësi që të ndryshohet. E kaderi Allahut është ajo që ne duhet ta besojmë që është shësia e parë. E kur e shef që Allahut ka dhënë sukses dhe dikujt Allahu ka dhënë sukses, atëherë di që është caktimi i Allahut azza wa jall. Është kaderi i Allahut dhe duhet njeriu me qenë i kënaqur me caktimin e Allahut. Kjo do thotë që njeriu nuk ka ndikim në veprimet e tij dhe marrin se bëjë jo. Allahu ja mundsoi robit të tij që të ketë ndikim në suksesin apo dështimin e tij. E në varet prej robit se si i merr shkaqet edhe si hecën
sesën rrugës asaj që njihet rruga e suksesit apo rruga e dështimit. E kjo, kjo është në dorën e njeriut, Allah ja ka dhënë aftësi, atë mundësi, ta ka dhënë dijen, ti ka dhënë mundësit, ta shëmvarë prej teje se ti si i merë atë rrugë. Ka prej njerëz fatkesisht që nuk dinë të i përllogarisin mirë këto çështje dhe bëjnë gabime zakonisht. Ka njeri i cili mbështetet vetes së tij plotësisht. Ka njeri që i mbështetet qerve fatkesisht, që i shef se ata kanë dorë diçka prej asaj që ai mendon që kanë rëndësi ose ndikim në suksesin e tij. I mbështeten vetes ose i mbështeten dikujt tjetër për nevojtë atyre ose i mbështeten çështjeve materiale, krejtësisht materiale, që s'kan bënë me çështje shpirtërore, e që kjo është rrezik njëkohësisht, po ashtu edhe ndëmin e tij, po ashtu do thotë më vonë. Çështja tjetër është se ka njerëz të cilët i kanë kuptuar mirë disa çështje tjera. Disa fshehtësi tjera, të cilët janë fshehtësi dashura, fshehtësi të buta, që thuhet, fshehtësi të cilët janë caktimet ligjit të Allahut në tokë. Nuk ka mundësi të hiket ligjeve të Allahut që Allah ka caktuar këtë kozmos. Prandaj Ibn Abbasit i tha pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ibn Abbasit i tha: "Lew ijtemat al-ummatu ala an yanfa'uka bi shay'in, katabe Allahu lek, lem yanfa'uka illa bi shay'in katabe Allahu lek." Tha Ibn Abbas, nëse ata krejt të bojnë që ty ta bëjnë një të mirë, krejt njerëzit, një gjë që Allah ka caktuar për ty, s'ka mundësi ata me dëmtu. S'ka mundësi. Krejt dunjoja mu qunë kom, që ty me të bo dëmë s'ka mundësi. Nëse krejt dunjoja tha ngritën kom, që ty të bëjnë dëmë, s'ka mundësi Ibn Abbas me të bo dëmë. Rufjet e liklamu vë gjefet i sof, tha janë ngrit lopsi, ashtë ngrit, mon nuk shkruun, edhe fletat janë tha. Do thot që kaderi Allahut ashtë shkruajtë, nuk ka mundësi që ndryshot. Andaj do thot janë do qëshet që besimtari ashtë mirë të i mendonë, para se të mundohet të arrije suksesin e ti. E do thot që i mbështetet Allahut, e pastaj i merë sebepët. Mbështetet që Allahut është shumë e rëndësi. Mbështetet që Allahut është shumë e rëndësi. Prandaj ka njerëzit të cilët i shef që kanë suksese në jetën e tyre, edhe ka njerëzit të cilët fatkesisht do thot dështojnë, mos të arrin nisen. Se suksesin nuk varet vetëm se prej pasuris. Se të ne suksesin e shohin pushtetin, e shohin pasurin, edhe shohin pozitën. Nuk shohin diçka tjetër. A realisht suksesi është shumë më i gjerë se sa këto 3 apo 4 gjëra të dunjos që ne i mendojmë ose ne i perceptojmë. Prandaj ka njerëz të cilët e keq kuptojnë çështjen e suksesit dhe shkojnë pas asaj që është vetëm materiale, edhe i harrojnë në gjëjnë çështjet e tjera. E kjo e dëmton më vonë kur do të vihet çështja e asaj që do të shihet në jetën e tij. Prandaj ka njerëz që janë pasanik, po në jetën e tyre nuk janë të lumtur. Ka njerëz të cilët kanë arritur suksese të mëdha, sportista, artista e intelektual, mirë po jeta e tyre shpirtërore është katastrofë. Janë persona degenerum moralin e tyre, shturur, degenerum karakterin e tyre, edhe i shëm fund që përfundimi e tyre është i keq, madje ka shumë vetvrasja dhe ka mbyqje dhe ka do thot ndryshimet mëdha në karakterin e tyre, në devijime moralin e tyre, e kështu më radhë. E prej ku kanë nërë këto? Kanë nërë pikër i shpekto. Mos kuptimi që është suksesit. Duke mendu se suksesit është vesh pasuri edhe vesh në famë, ata janë mundu të arrinat edhe i kanë neglizhu çështjet e tjera. Allahu Zotë thot: "In yansurkumullah fala ghaliba lakum wa yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurkum min ba'di." Allahu Zotë thot: "Allahu është ai i cili e përkrah rrugën e vet." Dhe Allahu jep sukses atij kujt do. E kë Allahu e përkrah dhe i ndihmon suksesi i takon atij. E kë Allahu e poshtron s'ka mundsi kush ta ngritat. Suksesi i takon veç Allahut Azza wa Jall. Kurse poshtrimi që vije, Allah kujt ja jep s'ka mundsi ta ngrit askush. Mundohu, dikush i cili ka pas sukses, Allah e ka poshtru, mundohu ta ngritësh atë, s'ka mundsi. Gjithë ditë krejt dunjoja me ngrit në kom, s'ka mundsi për me ngritat. Se Allah Azza wa Jall nuk do për me ngritat. E ata më dëshpëruarit, më personat zhgënjurit, janë ata që e ndjekin rrugën e shejtanit. Për shkak se ata e ndjekin rrugën e tij, i duan cyqet e ti, vezveset e ti, i kanë mendimet e ti, e duan rrugën e ti, dhe dëshirojnë që ta ndjekin dhe t'i shkojnë ati pas. E kush e ndjek rrugën e ti, normalisht që është më i dëshpëruri. Prandaj thot Allah Zotë Gjell, wa kane shejtanu lil insani khadhula. Thot se shejtani e le njeriun të dëshpëruar, e braktis, në fund momentet, ma shumë t'i kur njeriun shpreson, ta rije diçka në fund, shejtani braktisat. E kush e ndjek rrugën e ti, aja është pa dyshim më i dëshpëruri. Qështë e proj prej shkaqeve, për të arritë deri te suksesi apo dështimi, një prej faktorve kryesor, pas normalisht asaj që përmendëm fshehtësive kaderit,
Dhe mbështetja së Allahut është çështja e niyetit. Niyeti i robit. Çfarë niyeti ke, si e ke zemrën, ashtu e ke dhe suksesin. Si e ke zemrën, ashtu e ke dhe dështimin. Nëse je i sinqert me Allahun, Allah është i sinqert me ty. Nëse ti nuk je i sinqert me Allahun, Allah nuk është i sinqert me ty. Sa përqin ke sinqeritet në zemrën tënde, aq përqin do të marrish prej suksesit me lenë Allahut azh xhel. Do sukses njët, do bereqet njët, do mbarësi njët, rishikoj niyetin tënd. Niyeti është ajo që njeriu e ka në zemrën e tij para se ta marrë hapin që të hecë edhe të zbatojë një vepër. Apo ti do më bën një vepër. Para se me bëhet vepër ti, realisht e ke bën një niyet në zemrën tënde. Ai niyet është në zemër, se vendi i niyetit është zemra, e nuk është vendi i niyetit goja. Prandaj në shëriot nuk bëhen niyetet me goj, e bëra niyet që ta fali namazin e drekës, ju lidha imamit, duke theva ka kibla, kjo është risin fe. Edhe shumë niyet e tjera, s'ka nevojë niyet me bëhet, se niyeti i zemrës është vendi i niyetit është zemra. Ti kur shkon për me çel derën, a e bën niyet? E bën niyet për me çel derën dhe për me dhomën tjetër. A e bën niyet? Jo. E pa pse po bën niyet atëre kur është mbytyje të namazit? E kur është mbytyje të agjërimit diku tjetër? Sepse nuk ka argument realisht shëriot. Veç në dy vende ka ardhur çështja e niyetit me gojë. Është umreja dhe haxhi. Lebejk Allahumma umratan, lebejk Allahumma haxhatan. O Zot, i përgjigjem umras, o Zot, i përgjigjem ftesës për haxh. Këto dy vende bëhet niyeti me gojë edhe me zemër. Për ndryshe, vendi i niyetit është zemra. Dhe zemra e luan atë rolin kryesor. E ti kur nisesh dikundi, Allah ta di niyetin. E si pas niyetit, ti shpërblesh. Innema al-amalu bin niyat, wa innema li kulli mri'in ma nawa. Vepra shpërblen si pas niyetit, dhe njeriu e merr shpërblimin e ti si pas niyetit që e ka pasën në zemrën e ti. Kush do sukses, pa tjetër niyetit duhet për me qenën i pasër. Kush e prish niyetin e ti, dhe niyeti i ti është i keq, ashtu e merë dhe suksesin apo dështimin e ti. E ata zemër gjërit, zemër pasrit, dalojnë karqëtyrët që i kanë zemrat e tyre të smura dhe kanë probleme me gjokset e tyre. E suksesi krejtësisht varet prej asaj. Prandaj thot Allah Zogjel, thot wala të tebi el hawa, thot mos e ndjek epshin tënë, fe ju dhille ke ansebilillah. Sepse epshit do të largohet, do të devjohet nga rruga e Allahut Azza wa Jall. E ndjekja e epshit e tekave ta prish niyetin. Se ti kur nisesh për Allahun diçka me bë, ndërhyn shejtani. Ndërhyn tekat, çejfet, dëshirat, epshet, edhe në fund ta ndrojnë niyetin. Edhe në shkon në fund çka bën suksesi nuk ka mundsi për me arrit. Sikurse ai person i cili e ka brengën e tij kritikisht për Allahun Azza wa Jall. Prandaj pa mesa sa më thotë. Kush e ka preokupim ahiretin e ti. Çështja e ti, preokupimi i ti, përditshmërisht ahireti i ti. E ka breng xhenetin apo xhenemin, ku do shkojë? Thot kush e ka breng ahiretin e ti, thot Allah Zogjel. Këti personit, Allah Zogjel do thot i jep pasuri në zemrën e ti. Dhe jep pavarësi në zemrën e ti. Qa do thot? Allah ja ban zemrën e pastër. Dhe Allah ja mundëson që ti mbështetet Allah dhe mos ti mbështetet dikuj qëtër. Dhe Allah jep qëndrushmëri dhe rahati në shpirtin e ti. Dhe dunjoja i vjen ati përske jasaj që ai nuk e kërkonat. A deshta s'deshta ati i vjen, i afrot. E personi që e ka preokupim kryesor dunjon. Thot për amiri Allahut, Allahu ja mundëson ati që ta shohë varfrin me sytë e ti. Friga prej varfris, non stop vazhdimësi e ka problem frigën e vërë. Frigën prej varfris. Fukaro, gjdo her punon, angazhot, edhe mendon që ashtu do të bëhet fukaro, nëse jep diçka bëhet fukaro, du që të angazhot non stop pse, për shkak se fukaro, do të mbeten fukaraj, kom miliona, mi po zemrën e këtë varfër. I varfën shpirtin e ti, e thot për amene Allah, kush e ka gajle, veç dunjon e ka arru ahiretin, Allah u jashton frigën për varfënis, nuk i jep rehati, edhe nuk i jep qëndrushmëri, dhe nuk ka për mjohë për dunjojsh, ves asa që e ka caktu Allah u ati, ma shumë jo, ka që e ke ka caktim kader, qaq, ama ti e korit, pëse ti s'ke ditë si me hecë rrugës Allah të zëvëgjel, sa Allah të ka mundësu, Allah të ka thonë, o robi jem, o biri ademit, rëskun e ketë caktum, ti dush me kërku, ama jo me kred me sakrifiku, për dunjo, sepse në fund kemë u këthit e une, edhe në fund kemë edhe në logari, e asë ato është caktu, asë kemë e morë me len, Allah zhjel, e si e kini jetin, ashtu do të vije me le lot, edhe suksesit. Qështja e dy sebepi i dy, prej sebepeve, është adhurimi dhe gjunahu.
Kush e adhuron Allahun dhe i bindet atij dhe i nënshtrohet atij, Allahu do t'i japë sukses dhe do t'ia tregojë rrugën e udhëzimit atij. Allahu i jep bereqet atij, i jep mbarësi, i jep sukses në çështjet e tij. Kush i bën gjunohe Allahut, Allahu ja mbulon zemrën atij. Allahu i alargon nurin e zemrës atij. Allahu ja prish çehrën atij. Allahu Zotxhel ja ngushton gjoksin atij. Dhe Allahu Zotxhel ja mbyll dyert e suksesit edhe udhëzimit atij. E akoma keq se sa kjo. Normalisht që nuk ka më keq, prandaj thot Allahu Zotxhel, ja helladhina amenu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. O ju besimtar, keni frikë Allahun, me frikë respekt të vërtet dhe thuani fjalën e vërtet, sepse Allahu kështu do t'ja përmirëson juve gjendjen dhe do t'ja ofal juve gjunon. Po ashtu Allahu Zotxhel thot: "Men amila salihan min dhakarin wa untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Kush i beson Allahut, mashallah po femër, është besimtar dhe punon veprat mira, ne do t'i japim atij jetë të lumtur. Po ashtu Allahu Zotxhel thot: "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Të çdo musibet i cili juve ju godit, është prej duarve tuaja. Çdo musibet, fatkeqësi që juve ju prek, janë rezultati gjunave tuaja. Ti që e ke punuar ato, ato do të vinë. E Allah thot: "Fal shumë." Se nëse dënon me gjitha ato, atëherë ti do të shkatrosh. Po Allah një pjesë atyre gjunave të që ti që i ban, Allah të i falë, falë shumë. Mirë po me gjithë thatë, Allah të dënon shkaku i gjunohave tua. Andaj, sa ma shumë që ti falëndëron, ashma shumë Allah të shtonë. Sa ma shumë që ti mëhon, Allah të pakson. A do sukses, falëndëroj Allah. Falëndëroj dhuntin e Allah që Allah të ka dhonë. Le in shakertum, le ezi i dennekum. Nëse ju falëndëron, Allah të shtonë. Nëse ju mëhoni, Allah ju o merë. Kjo është regullë Allah, ligjë Allah në tokë, s'ka mu si ndryshohet. E nëse ti e di atëre pa që tërdush për me hec kësaj rrugë, se ndryshe nuk ka. E këtu dallo ti, a je i sukseshëm, apo jo. Po ashtu, për e shkaqeve qira, suksesit e dështimit është duaja e robi që e banë për vetën, musliman që e banë për ta, apo prinderit për ta, ose duaja kundër vetës, musliman që e bëjnë kundër ti, apo prindri që e bëjnë kundër ti. Ka njerëzit të cilët lutën kundër vetës, pasurisë atyre dhe kundër shëndetit atyre dhe mirësive të atyre. Këta persona duhet që ta kuptojnë në realitet, se duaja nëse pranot, atëre ajo nuk refuzot. E nëse ti lutesh kundër vetës, atëre di që ti e ke shkatru vetën, ti e fajturi vetë, pa ndaj për nga meri Allah të zogjën ndaloj që njerëju të lutet kundër vetës, tha mosu lutni kundër vetës, dhe mosu lutni kundër fëmijëve tuaj dhe mosu lutni kundër pasurisë suaj. Sepse ka mundësi që luqja juaj të përputhet me një kohë që pranohet ajo luqja dhe pastaj luqja më nuk refuzot. E andaj nëse lutësh, lutu për të mirën tënde, jo kundër vetës, jo kundër fëmis, me thonë Allahu shkatrofte, Allahu mosdashte, mos japafsh kur hajrin që shë bojnë disa prej nonën ose familjarëve tanë, fatkesisht që lutja e prindit pranohet, e atëherë normalisht kur e shef fëmin që fëmija nuk ka pas sukses njët, atëherë mos e fajso për vetë se vetës tënde, se nona dhe edhe baba e dojnë të mirën fëmis, ama nëse ja do, mësoje, drejtoje, luzoje dhe lutu për të, jo kundër ti. E luqja jote kundër vetës, luqja jote kundër pasurisë dhe luqja jote kundër fëmijëve tu është një prej shkaqeve dështimit. E nëse do sukses, atëherë lutu për veten. Muslimat le të lutën për ty, jo kundër teje. Edhe prindrit le të lutën për ty, jo kundër teje. Ku lutet prindi për ty? Kur qef mirë, kur qef që t'ja respekton, e nderon, e fisnikron, sepse është prind, fundi fundit është prindi jot, nuk ja kthen fjalën, nuk ja kthen urdhrin. Ka shumë rëndësi. Edhe atëherë prindi normalisht kur e shef fëmijën kënaqëse zemra. Dhe thot: "O Zot, jepi hajër, jepi mbarësi." Ashtu mos i shumë respekton, respekt, le ta respektoj fëmia e tij ose jepi mbarësi për bereqet. Edhe normalisht kur prindin nuk e respekton, nuk e dëgjon, nuk i bindesh urdhave të tij. E kështu me radhë prindi prek zemra. Demoralizohet, dëshpërohet. Thot: "Kam rrit, kam edukuar, kam mësuar." Megjithatë nuk respekton, nuk dëgjon. E normalisht pastaj vijnë dënimet një pas një. E persona që janë musliman, që luten kundër, kjo është edhe ma problematike. Sepse ka njerëzit të cilët ngritën natën edhe luten Allah, ti nuk i shef, por Allah i dëgjon lutjet e tyre. Ti ju ke bon padresi. Ju ke in hak në format ndryshme njerëzve. E ata persona që ju in hak, le ta din që lutjet e ati që është bo padresi, nuk refuzon të Allah zogjën. E kjo është rreziku shumë i madh që Allah të shkatërrojë dhe ta marrë suksesin prej teje. Andaj kujdes.
kemi prej atyre që i mbështetemi Allahut plotësisht në marrjen e shkaqeve, dhe kemi prej atyre që mundohemi të zbatojmë urdhat e Allahut, të bindemi me urdhave të Atij, dhe të i mbështetemi fillimisht Allahut, mos të mbështetemi vetes, sepse kush jash mbështet vetes së Tij, dijes së Tij, pasurisë së Tij, mjeteve materiale, plotësisht që i shet me sytë e Tij, ai vetëm se ka dëshuar, prandaj pejgamberi Allahut thoshte: "Allahumma la takilni ila nafsi tarfata aynin wa aslih li shani kulla la ilaha illa ant." Thoshte: "O Zot, mos ma mundso që ti mbështetem vetes asanjë përpëlitje syrit tim. Prandaj asanjë përpëlitje syrit tim dhe ma përmirëso çështën time krejtësisht o Zot, sepse nuk i takon adhurimi askujt tjetër përveç se Ti o Zot." Elus Allahun që Allahut na ban prej tyre. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa bat. Ka njerëzit siç e përmenda edhe pjesën e parë që mendojnë që suksesi është krejtësisht suksesi dunjos, se sukses do thot ku është mbytyje pasuria, pushteti apo pozita. Fatkeqësisht ata njerëzit mendojnë ashtu, prandaj edhe i shohim dështimet e tyre njët pavarësisht suksesit që e kanë arrit në jetën e tyre. Suksesi e ka kuptimin më gjerë, edhe dështimi e ka do thot kuptimin më gjerë. Falja namazit me xhamat, falja namazit të sabot, dhënje sadakas, dhikri, leximi i Kuranit, respektimi i prindërve, bamirësia në përgjithësi, e shumë e shumë vepra të mira, edhe aty sillet suksesi dhe dështimi poshtë. Ko njerëzit të cilët Allah ju ka dhënë bereqet dhe ju ka dhënë sukses. E ata njerëzit me të vërtet janë të suksesshëm, sepse ai ka arritë që ta kënaqë Zotin e tij dhe të vepron me vepra që është i kënaqur Zoti i tij. E kur robi e kërkon udhëzimin Allahut, Allahu ja jep atij. Kur robi e refuzon atë, Allahu e devijon atë. Andaj suksesin është edhe në çështjet e fesë dhe kjo është më e rëndësishme, më kryesorja. Prandaj shef pasanik, mirë po i varfë në zemër, shef fukara, mirë po i pasur në zemër, shef plak i cili nuk ka sukses në jetën e ti, ose e kundër ta plak ka sukses pleqërin e ti, ndrinin e ti e shef që ka pos dëshim, ose i riu ka dëshim, shef grua që Allah i ka dhonë sukses dhe Allah i ka lëzu, burri nuk e ka lëzu, shef një person i cili është i varfër, mirë po i uzuar, hes rrugës Allah, shef pasanik i cili ka gjitha mundësit, po nuk i shfrytëzon ato, dhe Allah zotë nuk i ka dhonë mbarësi, nuk i ka dhonë sukses ati, do thot që suksesi nuk lidhet vetëm te çështjet e dunjos, po te çështjet e ahiretit është më me rëndësi dhe kjo neve që na prek dhe na e kërkojmë materialisht. Suksesi kryesor është aty që ne të arrijmë kënaqësinë Allahut. Veprat që i bëjmë që janë me bereqet, që janë me sukses, e kujt Allahu ka dhënë mbarësi. Dhe shef që është kapur fen e tij, dhe shef që është udhëzuar në rrugën e tij, dhe shef që është i kapur për xhami, dhe shef që është i kapur për librin e tij e lexon vazhdimsi, dhe shef që e njeh fen e tij dhe lexon librat e fes, fillimisht librin e Allahut asojel, dhe e shef që e do Allahun dhe kërkon falje prej Allahut, dhe e shef që i pendohet Allahut, dhe e shef që angazhohet për ahiretin e tij, dhe angazhohet për familjen e tij, për të mirat e tij, për okupimin e tij është krejtësisht ahireti i tij e jo dunjoja e tij. Atëherë dije që Allahu i ka dhënë atij mbarësi dhe i ka dhënë sukses, sepse ti ndoshta i ke pasuritë, por nuk ke bereqet familjen tënde. Ke probleme në familje brenda, ke probleme me gruan, ke probleme me fëmijët, ke probleme me shëndetin tënd. Ai fukara nuk ka shaka me hongër, ndoshta një buk shka e blen çat buk e man një javë ha, ama është i kënaqur në zemrën e tij. Kur e pyet thotë elhamdulillah, thot familjen e kam mirë, shëndet kanë, fëmijët i kam mirë, gruan e kam mirë, kam rahati, kam qetësi, kam kënaqësi në shpinën time. Kjo është pasuria. Shko pyeti vallahi ata pasanik, a e dini sa persona personisht i njoh, po edhe që na tregojnë që janë milionera, miliardera. Besoni që nuk kanë lumturi, a e dini se shkohen ata? Allahu ju ka dhënë as i smuaj që s'kan mundësi për me hungër edhe bukë. A në tryezën e tyre janë ushimet më të shtrejta që mund që të ekzistojnë. Ama Allahu si ka dhënë barësive për me hungër. Ja ka ngushtu gjokësin, ja ka prish luktin. Fukara, një bukë e hanë venë. Elhamdulillah, thot i knaqë jam, bukë e specë. Ama thot i knaqë jam. E do thot që mbarësia, suksesin nuk lidhët veshtë të qëshja e pasurisa dhe qëshja asaj që ne e mendojmë. Suksesi dhe dështimi e kanë kuptimin shumë ma gjonë, botë kuptimin e tyra është ma i gjërë. Andaj ta kuptojmë realisht ashtu si duhet. Dhe kur kërkojmë sukses, të i mbështetime plotësish fillimisht Allahu Azza wa Jall. Pastaj të i marim sebepet. Unë e përmenda, çdo njëri kemi synime, kemi aspirata, andaj të mundojmë të arrijmë ato. Dhe mos të harrojmë se synimet gjitha tona duhet që të cilën rreth një synimi kryesor, e që është takimi me Allahun Azza wa Jall. Unë mund ta kem një synim, po synimi im tjetër prej asaj që është në favorin tim, dobin ti
time, dobim për fen time dhe jetën time. E ky synim është një synim i vogël që mund të çon deri te synimi kryesor, krahasia Allahut Azza wa Jall. Kush e ka synimin kryesor, krahasin Allahut dhe takimin e tij çdo synim çetë do të qet i lehtë për të me lin Allah dhe do të arrijat elus Allahun që na bën për tyre dhe elus Allahun që na mëshiron nga gjunat na pasron dhe elus Allahun që çdo njeri prej ne Allahut të japë sukses në punën e tij, në fen e tij, fillimisht ahiretin e tij, në familjen e tij, në fëmijët e tij dhe në gjitha çështjet e tona që Allahu Azza wa Jall i do. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين وأقيم الصلاة.